Vuçiçi e urren. Nga gjithë liderat e Kosovës, tha, vetëm te Kurti nuk e pranon. Dy udhëheqësit e lëvizjes kundër Millosheviçit, regjimit kriminal të mhm. Millosheviçit, që tani drejton një nga institucionet e e ndalimit të krizave që bërë. Kush ishte? I thashë si e shikon dhe po. pse Kurtin. Tha Kurti tha është njeriu që Vuçiçi e urren. Nga gjithë liderat e Kosovës tha, vetëm te Kurti nuk e pranon për dy gjëra. Mhm. Është i pakorruptuar dhe nuk është e zakonshme që në në Ballkanin tonë të ketë lider pa mhm. korruptuar. Të korruptuarit fillojnë edhe diskutojnë me njërin tjetrin. Mhm. E dyta është një lider i ri. Mesazhet e tij duke njohur serbo-kroatishten janë direkte dhe kanë influencë sidomos te studentët dhe te shoqëria civile në në Serbi. Për Vuçiçin dhe interesat e Serbisë nacionaliste, ky është një nga njerëzit që i dëmton këtë punë.